Për të tetën vit radhazi, prezenca e OSB-s organizoi forumin e medias, ku diskutua për sfidat me të cilat përballet gazetaria. Kryetari i prezencës së OSB-s në vendin ton, ambasadori Vincenzo Del Monaco, u ndal në një çështje të diskutuar kohë të fundit, siç është publikimi i të dhënave të nxjerra nga hakerat që sulmuan shërbimet shtetërore. Ne besojmë se është e rëndësishme për institucionet publike që t'i japin medias hapësirën që të marrin dhe të botojnë informacione në mënyrë të lirë. Ky është një gurë të themelit të parimit të lirisë së shprehjes. Ne nxisim autoritetet dhe median që të ketë vëmendje, të tregojë të ekuilibruar dhe të bëjë ekuilibrim të mirë ndërmjet nevojës së publikut për informacione, konfidencialitet, siguri dhe të drejtat e tyre private. Një tjetër çështje e diskutuar ishte edhe përhapja e lajmeve të rreme apo dezinformimi, ndërsa u cilësua se arritje kurrikula e re e departamentit të gazetarisë në Fakultetin e Histori Filologjisë që nxit gazetarinë investigative. 1.5 milion euro do të vendosen në ndihmë të Shqipërisë në shtesë nga 20 milion euro që po ofron në gjithë rajonin. Për gjitha përpjekjet sa po përmenda, në veçanti për kurrikulën e gazetarëve. Nevojitet një monitorim i vazhdueshëm i rezultateve të kurrikulës së re, e sigurisht që kjo do të bëhet në bashkëpunim me OSB-n, si dhe me mbështetjen e vetë Universitetit të Tiranës. Ka nevojë gjithashtu për të rritur arsimim në fushën e medias dhe në mënyrë që njerëzit të mund të përshtaten dhe të marrin pikpamje të mirë informuara. Siç është evidentuar edhe nga raportet ndërkombëtare, media publike ka raportuar në mënyrë të balancuar. Edhe përgjatë vitit 2022, Radiotelevizionin Shqiptar ka vijuar të bëjë progres të rëndësishëm në dhënien e lajmeve të balancuara dhe informacione koherente, transmetimin live, debatin për tema të rëndësishme, duke munduar të krijojë një medis sa më pluralist, duke sjellë këndvështrime të ndryshme tek shikuesit. Diskutimet në forumin e medias u shtrin edhe në çështje që kanë të bëjnë me etikën dhe profesionalizmin, pozitën e mediave private dhe mënyrën se si po zhvillohet media e re online.